turpi. Një cilësi e vetëpërmbajtjes dhe ekuilibrit në çështjet të edukatës dhe respektit. Turpi është një cilësi virtyti në karakterin e njeriut, që për çdo gjë së pari i ndruhet Zotit dhe pastaj të gjithë sjelljen e ndërton sipas dispozitave ligjore në shpalljen hyjnore. Kjo ndjesi e turpit bën pjesë në natyrën e njeriut dhe e bën secilin që të kontrollojë sjelljen, të jeti vetë përmbajtur dhe i ekuilibruar në çdo mjedis në marrëdhëniet me të tjerët. Sjellja me edukat dhe respekt për të tjerët e bën njeriu të mirëpritur kudo, duke etiketuar si njeri me moral të lartë. Feja islame ushqen besimtarin me ndjesinë e turpit dhe ajo e mbron nga veprimet e paturpshme. Për fat të keq, kjo ndjesi po konsiderohet si e vjetruar në kuadrin e lirive dhe të drejtave të njeriut. Stimulohet shumë në modelimin e femrave duke nxjerr bukuritë e trupit në çdo mjedis, veçanërisht në televizione, në spektakle ajo është e zhveshur plotësisht deri në foto nudo. Çfarë mbetet femrës për të ruajtur intimitetin e saj? Asgjë. Ktu nuk mund të bëhet fjalë për moral, mbasi ajo është e pambrojtur dhe shërben si tërheqëse e pasionit për marrëdhënie seksuale pa kufizim. Për njerëzit ajo nuk kufizohet, por Zoti në Kur'an thot: "A nuk e dini se Allahu e sheh?" Ose në një citim tjetër thuhet: "Padyshim, Allahu sheh dhe vëzhgon gjithçka mbi ju." Çdo besimtar e besimtare ndjenjën e turpit e ka lidh me besimin te Zoti që një ditë do të përballet për të dhënë llogari se si e mbrojti trupin e tij, të cilin krijuesi ala amanet që ta ruaj të pastër nga njollat e turpit. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qof mbi të, ka thënë, turpi buron nga besimi. Do të thotë që ndjesia e turpit ushqehet në vazhdimësi nga feja dhe e bën njeriun mburoje pa kontestueshme në aktivitete joshëse, të nepsit djallëzor. Ai kthehet në një gjymtyr të rëndësishme shpirtërore dhe morale, që ngre lart karakterin dhe personalitetin e njeriut pa dallim gjinor dhe racor. Te jo besimtarët kjo ndjesi po thuaj shuhet fare dhe njeriu bie lehtë në prehrin e veseve negative. Prandaj edhe profeti alayhi selam tërheq vërejtjen dhe thot: "Kur s'të vjen turp, bëj ç'të duash." Do të thot se njeriu që ka ndjesin e turpit gjithmonë ushtron vetë kontrol në sjelljen e tij me edukat dhe sinqeritet, në të kundërt ai është i prirur për të qenë pjesë e veprave të turpshme dhe amorale. Por secili duhet ta di se Zoti në Kur'an thot: "Kudo që të ndodheni, ai është bashkë me ju." Besimtari duhet të jetë i ndrojtur përpara Allahut që të shmanget nga veprat e pamoralshme. Një shprehje e popullit thot për Zotin: "Kur turpi ikën dhe shkon, as në jetë, as në atë botë nuk mbetet kur far mirësie." Prandaj familja së pari duhet të ushqej brezin e ri me ndjenjën e turpit për të ruajtur të pastër familjen dhe shoqërinë. Njeriu i paisur me ndjesinë e turpit e reflekton atë në pamjen e jashtme ku ndeshet përpara veprave morale. Ai menjëherë ul syt për të mos e shikuar, skuqet në fytyrë dhe largohet për të mos u bërë pjesë e turpit. Turpi është ndjesi virtyti të një morali të lartë, të cilin e reflekton profeti Muhammed. Prandaj ai mbetet shembull i moralit të lartë. Prandaj besimtarët duhen edukuar me ndjenjën e turpit që Zoti e krijoi në natyrën e njerëzit për ta zhvilluar më tej e ta formojë të plot karakterin dhe personalitetin e secilit. I dërguari i Zotit Muhammedi alayhi salam ka thënë: "Çdo fe ka një moral të veçantë për të." Thelbi moralit islam është turpi. Prandaj besimtari mysliman pa dallim gjinie duhet të pajiset me ndjesinë e turpit, të turpërohet nga të tjerët që kryejnë sjellje amorale, të shqetësohet nga fjalët e ulta që përdorin dhe ta ndjej veten i turpëruar përpara Allahut për aktet e pamoralshme të shokëve përreth. Zoti në Kur'an thot: "O bitë Ademit, ne ju dërguam robe që të mbuloni vendet e turpshme, si dhe për zbukurim. Por petku i devotshmëris, turpi, është më i miri." Profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të, ka thënë: "Allahu është i turpshëm, i mbulon turpet dhe tëmetat, e do turpin dhe mbulimin e trupit. Kur ndonjëri prej jush të marr gusull të laj trupin, ta bëj këtë atje ku nuk e shohin të tjerët." Turpi është virtyt moral që e bën myslimanin të jetë i përgjegjshëm për veprimet që kryen, në përputhje me parimet dhe normat e dispozitave ligjore të Islamit.
Ai si element themelor i edukatës duhet vlerësuar nga familia dhe institucionet arsimore edukative për të rritur një brez të shëndosh të shoqërisë e ta trashëgoj atë në brezin pasardhës.